Mirëmbrëma të nderuar zonja e zotri, demokrate e demokrat. Mirëmbrëma profesor doktor Sali Berisha. Unë jam Ervin Binarolli, sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Mund të kisha folur edhe më parë para jush. Por gjithmonë, ashtu si dhe sot kam patur droje se asnjë fjalë, frazë apo fjali, nuk do mund të përshkruaj me njërin e thjellë, krenarinë dhe prulësinë për ballë jush. Sepse ju vetë jeni qëndresa, fjala, aksioni, përkushtimi dhe vetmohimi. Kur vendosën të izolojnë simbolin demokracisë, ndoshta menduan se ashtu si ndodhën rëndom në Shqipëri, çudia më e madhe 3 ditë zgjatë. Por ju i treguat se i kishin për llogarit gabim, sepse ju jeni ata që prej një muaj e gjysëm, mbushti të shumë në numër rrugën e shpresës pa u lodhur dhe pa pyetur për kushtet e motit. Jeni ju ata që keni pakzuar të rrugë, jeni ju vetë shpresa për rikthimin e demokracisë. Sepse ju jeni mburoja e fundit ndaj atyre që sot sundojnë Shqipërinë dhe marionetave të tyre që kanë përçudnuar drejtsinë. Është e tepërt t'ju kujtoj si po funksionon drejtësia e re të ky vend, ashtu si do ishte humbje kohe po të flisja për vendimet e marra ku mungon vetëm tokfjalçi në emër të popullit. Është dhe dikush tjetër që në emër të opozitës imagjinare, me vul në brez e me buz në gaz, shprehu besimin e patundur në organeve të drejtësisë. E dini se për kë bëhet fjalë dhe i njihni mirë të gjithë ju. Rama e ka emëruar kryetar të opozitës, pasi mendon se edhe opozitën mund të mendos ai, ashtu si vendos bashkoj Ministrinë e Ekonomisë me atë të Kulturës. Dëgjoj të thonë se Edi Rama gëzon mbështetjen e ndërkombëtarëve. Njësoj e gëzonte edhe Musharrafin Pakistan apo Gaddafin Libi. Nuk keni ku t'i çoni mbetjet e armëve kimike. Sillni në Shqipëri, thot Rama. Nuk keni kampe për refugjatët. Ju falun çiflik e ndërtoni favelat në Shqipëri, thot Rama. Pa përmendur pastaj grotesën e shtypit pavarur nga sondazhet e cilëve rezulton se Franca dhe Italia duan qeverisë nga Rama. Po ama kostot e pallogaritshme i mbajmë ne në kurriz, sepse ai kurrë nuk kërkoi asgjë në kumbim për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Sot jemi vendi i fundit në rajon për thithjen e granteve dhe investimeve tuaja. E tërë infrastruktura e akseve kryesore ndërkombëtare e ka lënë vendin ton jashtë rrugëve të transportit ndërkombëtar të mallrave. Megjithëse sot tema e diskutimit do të jetë për infrastrukturën, do të ndalem pak për të bërë një përmbledhje të shkurtër situatës në këtë sektor. Gjithë jemi dëshmitar zhvillimit të infrastrukturës në vendin ton gjatë viteve 2005-2013, ku u ndërtuan mbi 10.000 km rrugë në gjithë vendin, duke shkurtuar ndjeshëm distancat nga jugu në veri, duke shndruar Shqipërinë në një nye tranziti për transportin ndërkombëtar. Portet e Vlorës dhe Durrësit u investuan si hyrje kryesore për korridorin 8 dhe vendet qinje që nuk kanë dalje në det. Sot Shqipëria, megjithëse në një pozicion favorshëm gjeografik, shmanget nga transportuesit ndërkombëtar sepse është e vonuar në investimet në infrastrukturë. Korrupsioni dhe klientelizmi kanë bërë që kosto e ndërtimit të dhjetëfishohet gjatë qeverisjes së rilindjes. Sot 1 kilometër rrugë kushton shumë më tepër se në vendet e tjera të Evropës. Sot Shqipëria, megjithëse lagët nga deti në gjithë gjatësinë e saj, rrezikon mbetet pa port, pasi Rama ka vendosur që portin më të madh në vend ta prish për ndërtuar kulla si në Dubai për klientët e tij. Zhvendosja e portit Durrësit nuk erdhi si nevojë për zgjerjen e portit, pasi porti ekzistues ishte akoma larg zaurimit potencialit të tij. Atje po shiten në ajër kullat e klientit të Ramës, ndërkohë që porti i ri është akoma në fazë përgatitjes projektit dhe do duhen akoma shumë vite që të jetë gati. Situata e ngjashme është në portin e Vlorës dhe Sarandës, ku janë shpërdoruar investime të shumë miliona euro, duke adhuruar klientëve të Ramës dhe do duhet të riinvestohet nga taksat tona për infrastrukturën e re portuale. Në vitin 2013, kur erdhin për shtet, Rama premtoi rivitalizimin e transportit e kurudhor, por ky lloj transporti nuk ekziston prej gati 4 vjetësh në pjesën më të madhe të vendit. Në 2021-shin inauguroi për herë të dytë aeroportin e Kuksit, por pas 2 vjetësh janë pezulluar fluturimet dhe aeroporti shërben si park fotovoltaik. Kompania aerore shqiptare Air Albania funksionon si kompani private në shërbim kryeministrit, duke refuzuar të publikojë edhe bilancet. Shqipëria është e bekuar nga Zoti, por e mallkuar nga ata që e qeverisin sot. Rama është i vetmi kryeministër që me megalomaninë e tij do t'ju pëlqejë të gjithëve. Shpall Ballkanin e hapur, mbyll Ballkanin e hapur.
dhe sërish gjallë Ballkanin e hapur. Negocion konflikti mes Turqisë dhe Greqisë. Harton rezoluta për arpushim në luftën Izrael-Hamas. I tregon vendin ambasadorit rus, i bën duvar Erdogan dhe ngre bust për babain e Mitsotakis. Por ama, i njëjti që nuk le ditë pa dal, e pa folur e shkruar edhe për horoskopin ka dy javë që flet me heshtje. Ish zëvendës kryeministri, ish ministri i financave, ish ministri i rindërtimit, të kësaj qeverie e ka denoncuar dhe akuzuar për vjedhje, zhvatje për intimidim dhe kërcënime. Po këto në Shqipërinë e sotme denoncimi i përgjigjet me heshtje, sepse nuk është faji Ramës si dikush ka ngrënë darë dhe kumbla pas kurrizit të tij. As Erjon Velis se drejtorët e tij sot janë të arrestuar se kanë ngrënë fiqë në kurriz të tij. Për sa kohë SPAK nuk i heton, kështu do vazhdojnë me fruta e perime pa hyrë gjëm në këmbë. Punë e madhe se ndërsa gjithë ta bashkë kanë darë dhe kumbla, një popull i të tërë i mpihen dhëmbët. Nga ana tjetër, lideri i opozitës, denoncuesi më i madh i korrupsionit është në arrest politik pa asnjë akuzë, sepse duan të ndalojnë të vërtetën, fjalën e lirë. Por i kanë bërë llogarit gabim, sepse ai është Sali Berisha dhe e ka gjetur rrugën për të urdhëgjur opozitën nga akuzat e izolimit. Sepse ai është Sali Berisha dhe nuk shantazhohet, nuk izolohet, nuk ja mbyll dot gojën. Sepse është Sali Berisha dhe nuk e negocion të vërtetën dhe interesin kombëtar. Sepse ai është Sali Berisha e ne jemi po ata patriot që mbi të gjitha kemi për zemër Shqipërinë e prandaj ai është lider ynë. E nga ne nuk e izolojnë dot kurrë. Në mbyllje. Nga rruga e shpresës dua t'ju kujtoj 20 shkurtin. Gjithë së bashku, në orën 5:30 të ngrihem bulevardin dëshmorët e kombit për vetë dhe për fëmijët tanë. Të themi stop korrupsionit nga Lupan dhe të marrim në dorë të ardhmën e Shqipërisë që të mos mbetet e braktisur nga rinia. Shqipërisë do t'i dalim zot, o sot o kurrë.